Veç pret pret se trakte e kua një pykje për ty. Dhët me pas pick-up-in shpras për me marrë ku ata voucherin. Po mjen kaq zëtri, po trakta po më thot që duna më ta marrë voucherin se nuk e ki pick-up-in me shtrat. Dhe e pas kam bu... Të zbrazët, të shpras, zbrazët. Jeni matë mirë. Anë, të zbrazët, më falë, jo me, po, që me bude trak dhe ajtë? Shtratit, dojmë ja të ejtë. Zot deka! Ake! Shpras, të shpras, zot deka! Po dhe me bo, ajdo, no? Për shëndetje, zotri. Jetje. Si jene? Mirë jemi. A e ki pick-up-in me shtrat, të thot, apo të mbushur me diçka? Të mbushur ko me diçka. Aha, po mjanë shumë kesh, nuk mojë më të adhon voucherë. Këta e kam po që vish pick-up-a që kanë shtrat, nuk e di që farë kualifikimi është kjo me bo dhomën pick-up. Okay. Po e dide, po po thoi me shtini shtrat, trakja po më thaj. Me shtini shtrat? Po, pas kanë dojt do pick-up-a me, jo, përveç që me shtrat, këshin dojt edhe me kuzhina, me... Po, oh. Unë e tash, po në ty po ta, po në ty po ta dho, pra. Po në prap ta dho. Që këme dritat gata që ta bëjke? Erda. Përshëndetje, si po kaloni? Mirë, shumë po kaloni. Zotri, cila është vetura juaj? Kjo është. Po shpjegoj. Ah, Opeli. Po më shumë kaq po na veç Mercedes, ave jemi tu ju dhon çfarë është vouchera, po çato anësh. Po Mercedes. A më po. Po në shtati unë është me drejtë unë ti kaloj vesh me Mercedes apo shkoj. Po jashtë. Herën tjetër që pyetë punëtorin, po më duket që vjen tong tong. Po vaj ai gol. Ai gol. Tong. Po vaj mirë kë. Tong. Do, po ti traka, po më shtoj edhe një herë, po du marrë se tu. Se une nuk mojë kështot. Una? Pronarin e ti se komi edhe. Përshëndes balonin shumë. Respekt nga peja. Ju falenderojnë nga poja. Një falenderim nga poja, po bashkë. A i kom bëndër shi? Po, po, po. Që lajmin që e mora, këto e kom qodhe në Londër. O, zë trakla, këto dezinformatat e tua që mështen mu me qenë mjetit të cilën transportohen, shkojnë derit në Londër, kupton ti? Tash se që aty ka kalablak edhe e di që, kuku i kon veç 3-4, e di që dikush ka mu bo shumë nervoz bre, o zot be, ka... Pra s'ki qa me bo, tash kjo është qështje fati, edhe kohës, kur mërin, qysh mërin. Juve pi myti, ata pi myti, po qa me bo? Si jene? Si po galoni? Bileti jeme faci vizit një atri, kom. Pandeqë. Mos bozo, veç pret pret se trakle e kua një pykje për ty. Dhët me pas pick-up-in shpras për me marrë ku ata voucherin. Po mjen kaq zëtri, po trakle po më thot që duna më ta marrë voucherin se nuk e ki pick-up-in me shtrat. Dhe e pas kam bu... Të zbrazët, të shpras, zbrazët. Jeni matë mirë. Anë, të zbrazët, më falë, jo me, po, që me bude trak dhe ajtë? Shtratit, dojmë ja të ejtë. Zot deka! Ake! Shpras, shpras. Shpras, si kam perë, po dhëtë me bo, ajdo, no? Për shëndetje, zotri. Jetje. Si jene? Mirë jemi. A e ki pick-up-in me shtrat, të thot, apo të mbushur me diçka? Të mbushur ko me diçka. Aha, po mjanë shumë kesh, nuk mojë më të adhon voucherë. Këta e kam po që vish pick-up-a që kanë shtrat, nuk e di që farë kualifikimi është kjo me bo dhomën pick-up. Okay. Po e dide, po po thoi me shtini shtrat, trakja po më thaj. Me shtini shtrat? Po, pas kanë dojt do pick-up-a me, jo, përveç që me shtrat, këshin dojt edhe me kuzhina, me... Po, unë e tash... Po në ty po ta, po në ty po ta dho, pra. Po në prap ta dho, po bëjnë hajgon. Ndje shumë, ndje shumë, ndje shumë. Se u punër, mos me për një ma. A është i fundit, a është i fundit, jo, dytë fundit. Po në hajgore. O, trakla, mos o më shtemërë në këtë vend që në të dojtë për i kjerit. Urna zë tri. Për shëndetja? Urna zë tri. A, kjo vajza nuk për dojnë. Urna zë tri. Pi afrona të. Për shëndetja? Po si jeni? Kush kam bet? Vjen. Pande, shumë.
Ja, veçanë dy i kam tëngë zotëri, o zot, dikush ka më aksidentu.